Ju përshëndesim të nderuar televizionistë dhe ju ftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Bashkia e Sarandës ju është drejtuar me një thirrje gjithë pronarëve të bagtive në lidhje me penalizim në rast se bagtit që ata disponojnë do të dëmtojnë gjelbërimin në kurorën e gjelbër të qytetit. Kryetari i Bashkisë së Sarandës zoti Stefan Çipa ju është drejtuar me një thirrje të gjithë pronarëve të bagtive duke paralajmëruar penalizime të rrepta për çdo rast të dëmtimit të gjelbërimit në kurorën e Sarandës. Së fundmi, atje është investuar një fond i konsiderueshëm për gjelbërimin e saj me fidana të rinj pisha selvi që llogariten në 26.000 rinj në total. Për garantimin e mirëritjes së tyre dhe për ruajtjen nga dëmtimet, janë organizuar dhe shërbime me roje. Në vijimsi kjo sipërfaqe do të ruhet si zonë e mbrojtur me parsi nga shërbimet pyjore dhe ato bashkiak. Në këto kushte, Bashkia e Sarandës porosit se në këtë zonë ndalohet kategorikisht kullotje bagtive të çdo lloji. Njerëz, ju këshillojmë të merrni masa për të mos u bërë ju shkak për dëmtimin e pasurisë publike. Për çdo rast që do të konstatohet kullotje bagtive në këtë zonë, do të zbatohet me rreptësi maksimale ligji. Ju kujtojmë se kostoja e çdo fidani të dëmtuar do të vlerësohet në masën 5.000 lekë, por gjoba do të aplikohet pas një tolerim ndaj autorëve të dëmtimit të mundshëm. Do tjetë sa 10 fishi, shoqëruar edhe me gjobë për shkeljen e ligjeve në fuqi. Prandaj, nënvizon bashkia, merë një të gjitha masat që varen nga ju për të larguar baktin që ju dispononi, për të mosu bërë objekt i penalizimeve të repta që shërbime tona do të aplikojnë pas një lëshim për fundonë Bashkia e Sarandës. Komisariati Policisë e Sarandës bën në medie e mrimin e shefit të ri të këti komisariati. Nga Komisariati Policisë Sarandës bëhet me dije se është emëruar shefi i ri i Komisariatit të Policisë Sarandë. Ai do të jetë zoti Gazmend Sheu. Sheu më parë ka mbajtur detyrën e shefit të Komisariatit të Policisë të Pelenës. Një nga angazhimet e menjëhershme të tij, të drejtuesit të ri të Komisariatit të Sarandës, do të jetë garantimi i një sezoni turistik sa më i qetë. Mbas negociatave të Partisë Demokratike Shqiptare me aleatët e saj, aleatët kanë pareqitur kërkesat e tyre në lidhje me bashkitë për zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Në përgatitjet për fushatën e re zgjedhore të 21 qershorit, shqetësimi më i madh i Partisë Demokratike Shqiptare aktualisht është Bashkia e Durrësit, pasi Partia Republikane është duke i bërë presion. Por aleatët në takimin me kreun e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, kërkojnë edhe disa bashki të tjera të rëndësishme. Partia e Nardokës për shembull kërkon të ketë kandidat në Lezhë dhe në Sarandë, ndërsa Arjan Starova i Bashkimit Liberal Demokratik kërkon të kandidojë për Bashkinë Elbasanit. Kërkesat e atëve janë si më poshtë. Partia Demokristiane kërkon të ketë në Puk, Fusharës, Lezhë, Sarandë, Rrshen, Kurbin. Partia Republikane kërkon në Durrës, Sarandë, Shijak, Vlorë, Kukës. Partia e Legalitetit kërkon në Matë, kurse Partia e Ballit Kombëtar kërkon në Delvin dhe në Këlcyr. Qeveria i ka propozuar kuvendit krijimin e inspektoriatit të shtetëror të turizmit. Qeveria i ka propozuar kuvendit miratimin e një projekt ligji që lejon krijimin e instruktoriatit shtetëror të turizmit. Kjo klauzol bën pjesë në ligjin e ri për turizmin që zvendëson atë të miratuar në vitin 2007. Ai synon vendosjen e Shqipërisë si një destinacion të preferuar në ofertën mesdhetare të tregjeve ndërkombëtare të turizmit, krijimin e një modeli turizmi vjetor të integruar, aktiv dhe social, zhvillimin e turizmit që do të jetë pjesë e zhvillimit të ndrushëm me potencial të madhë rritje që gjeneron zhvillim ekonomik dhe garanton punësim, si dhe formalizimin dhe standardizimin e industrisë e turizmit e veçanërisht ati akomodues. Ministria përgjese për turizmin nga fondi buxhetor i miratuar çdo vit si pas këti projekt ligji do të financoj projekte edukimi, promovimi dhe studime apo modele produktesh turistike në ndim të zhvillimit të turizmit të paraqitura nga persona fizik dhe juridik vendaset huaj. Ky fond nuk do t'i nënshtrohet legjislacionit të prokurimit publik. Për të ndihmuar sektorin privat të turizmit, qeveria parashikon që pasuritë e palueshme në pronësi të shtetit apo të njësive të qeverisë vendore që ndodhet në zonat me përparësi zhvillimin e turizmit, me vendimin e Këshillit të Ministrëve brenda 2 muajve nga miratimi i një zone si zonë turistike, kalojnë në administrim të Ministrisë përgjegjëse për turizmin. Këshilli i Ministrave ras pas rasti miraton me vendim të veçantë transferimin në favor të shtetit dhe të pasurive të palueshme në pronësi të njësive të pushtetit vendor. Këshilli i Ministrave me propozim të Ministrit përgjegjës për turizmin miraton
vënien në dispozicion të pasurive të paluqme shtetërore për projekte investuese në zonat me përparësi zhvillimin e turizmit. Kohëzgjatja e vënies në dispozicion do të jetë deri në 99 vjet. Vënia në dispozicion e pasurive të paluqme shtetërore mund të bëhet edhe nëpërmjet kontratës simbolike 1 euro. Projekt ligji parashikon dhe standarde për klasifikimin e subjekteve turistike. Ditën e shtunë në stadiumin e qytetit Sarandës do të luhet ndeshja midis Butrindit dhe Pogradecit. Një ndeshje kjo e vlefshme për kreun e kampionatit kombëtar të kategorisë parë. Ditën e shtunë në stadiumin e qytetit Sarandës do të zhvillohet ndeshja midis Butrindit dhe Pogradecit, një ndeshje kjo e rëndësishme për ëndrrën e ekipit Butrindit për Superligë. Futbollistët dhe stafi i klubit të Pogradecit e ka marrë shumë seriozisht takimin e së shtunës me ekipin e futbollit të Butrindit. Një takim ky i cili pritet me shumë interes nga shumë tifozat të dy ekipeve, të cilët do të jenë në stadium. Pogradeci, i drejtuar nga teknikët Abazaj dhe Laçkaj, e kanë përqendruar vëmendjen tek ndeshja me Butrindin. Në një prononcim për median me Shori me tipare sulmuse Elidion Toplari i Pogradecit shprehet se kundështari ynë i radhës, pra ekipi Butrindit, vazhdon të pretendojë për vendin e parë. Megjithatë, ekipi ynë në Sarandë ka arritur të zhvillojë ndeshje të bukura, prandaj besoj tek forca e kolektivitetit të ekipit tim. Sigurisht që jemi të vetëdijshëm në forcën e kundështarit, por kjo nuk na bën të ndihemi inferior. Përkundrazi, do të kërkojmë maksimumin. Jam i bindur për lojën e shokëve të mi se sulmi nuk do të na nxjerr pa pikë nga kjo ndeshje përfundon në mesfushori pogradecar. Në videolajmin e sotëm do të ndiqni një të ri 32 vjeçar, i cili ka lindur pa gjymtyr, por që lufton çdo ditë për të jetuar jetën pa kufizime. Në videolajmin e sotëm do të shihni një 32 vjeçar i quajtur Nik Vujicic, i cili ka lindur pa gjymtyr. Ai lufton çdo ditë jo vetëm për të jetuar jetën e tij pa kufizimet që i detyron gjendja fizike, por gjithashtu të frymëzojë qindra mira njerëz të tjerë. 32 vjeçari është president i dy kompanive jo fitimprurse dhe mban fjalime publike frymëzuese dhe motivuese për gjithë njerëzit me aftësi të kufizuara. Gjithçka ka të bëjë me fuqinë e shpresës dhe ky djalë duket se ja ka dalë, edhe pse ka vështirësi në kryerjen e disa veprimtarive të përditshme, si larja e dhëmbëve, gjendja e tij nuk e ka penguar të notoj pafund apo të hidhet me parashut. Për gjendjen fizike të Nik nuk ka asnjë shpjegim mjekësor. Ai ka një këmbë të vogël në anën e majt, e cila e ndihmon të balancojë trupin. Por gjithë ky vetbesim nuk ka ardhur as natyrshëm për Vujicic. I rritur në Melbourne, Australi, Nik ka luftuar për shumë kohë me depresioni dhe ka tentuar madje të vrasë edhe veten. Ai ishte vetëm 10 vjeç kur tentoi të vetvritej, por me kalimin e kohës ai filloi të punoj edhe të kishte një qëndrim pozitiv për veten. Në moshën 17 vjeçare, një takim me portierin e shkollës i ndryshoi jetën, pasi ai e frymëzoi që të fliste në publik. Folsi karizmatik austrian tani udhëton në gjithë botën duke iu drejtuar një publiku gjithnjë e më në rritje, duke përfshirë grupet e biznesit dhe fëmijët e shkollës. Ai ka vizituar më shumë se 50 vende të botës dhe ka mbajtur me mira fjalime. Autori i biografisë Dashuro pa limit tani jeton në Kaliforni me gruan e tij Kana dhe djalin e tyre 2 vjeçar. Ata po presin fëmijën e dytë këtë vit. Nderuar televizionistë, mbas këtij videolajmi që përcjell një mesazh optimist për jetën, përfundojmë këtu edicionin informativ. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.